Në Durres, numri I pallateve të pabanueshëm që pas tërmetit shkatërimtar të 26 nëntorit 2019 mbetet I lartë. Ky fakt duket si I kalon rrugë të lirë grabitësve, të cilët gjatë gjithë kësaj kohe kanë shfrytzuar këto godina të pabanueshme për momentin, duke grabitur orendit shtëpiake dhe jo vetëm. Problematika është më e ndjeshme në lagjen numër 13 të qytetit ose siç njihet ndryshe zona e plazhit. Këta banorë tregojnë se pallati I tyre është vlerësuar me nivel dëmi DS4, pra I pabanueshëm, duke dhënë mundësi hajdutëve të hyjnë në apartamentet e tyre, duke vjedhur nga orendit shtëpiake deri tek vetratat. Mbi 60 familje ndajnë të njëjtën shqetësim, ndërsa shprehen se kanë bërë edhe denoncim në polici mbi këto grabitje. Ne na kanë vjedh pallatin, kanë vjedh shtëpia të gjithë banesat, kemi bërë denoncimin polici dhe policia se ka vujtin zjarr fare, po hiqen vetratot e po hiqen gjithçka nga gjithçka nga shtëpiat. Kërkesa e këtyre banorëve I drejtohet uniformave blu me qëllim zbarjen e këtyre episodeve, kapjen e autorëve dhe në të njëjtën kohë dhe praninë efektive të policisë pranë këtij pallati të pabanueshëm, si pasojë dëmeve të tërmetit për t'i dhënë fund grabitjeve të apartamenteve të tyre. Kërkesa jonë është që policia të gjejë hajdutët, të verojë aty, sepse paguhet nga taksa paguesës shqiptar.